Hello! Përshëndetje, a jeni mirë? Si jeni? Si jeni se me cigare. Hajtë, s'ka lidhje. Zakonisht se Saranda edhe Fidani janë ndër faktorët kryesorë që unë e kam festu ditëlindjen sot, për shkak se më kanë ndihmuar tepër shumë me organizimin e ditëlindjes, kështu që ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë edhe që keni ardhur. Për një Edhe moment menova që po të jena të po në Jo. unë drejta e mora buzën. jena për emision, kështu që Ah, na thuj okay. diçka për mua. Që që mohet ky sen, a gjithë i ka senet unike, Grisa. Është i vogël. I vogël, që e shumë e Po, mere. çuditshme me pas Qysh Grisa është? diçka të vogël. Hajde. Okej, Grisën e një jo shumë vite, po për që kaq pak vite sa e një, ma ka dhënë një energji qaq të madhe sa që jam shumë pishman që se kom njoft ma herë. Do me thonë, buzëqeshja e saj, çmenduria e saj, energjia e saj, çdo gjë që ajo bën mrapsht e marr, mu ma ndreshin ditën e shpesh edhe natën. I love you. Natën I ta bëfsh ndresh një që- Fidani amo nejse. Vallaj po vjen me bujt pa më vetë. Veç vjen, a e atë se po vi me bujt. Do me thonë mysafiri pa ftuar shumë shpesh është shpe. Ama e mirë presim. Moje që shto zemër. Ki kënaqësinë që më keni prezent këtu. Po, e vërtet. Qa e ka. Faleminderit shumë që më keni ftu, edhe kënaqësi më kam bashkë me ty këtu, me stafin, me ekipin. Urime shumë kënaqeni sonte. Faleminderit. Edhe krejt mirat në jetë inshallah edhe shumë vite. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Do ta kallim. Do ta kallim, mo hajde. Jo, a.